محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، جيث حمدي فلندريمت دلافدية بلوتي تكنت ماضيت الله فوشي بلوت أتى فلندرويم بريتي فالي ذنديم كركويم kërkojmë mbrojtjen e Allahut të madhërisht prej të ligave dhe të këshijave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut fuqiplot prej cytjeve të shejtanit të mallkuar, salate dhe selame. Pareshtur i dërgojmë më të dashurit ton, më të madhit pejgamber, zotëriu të njerëzimit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm. Allahu qoftë i kënaqur me gjithë ata. Si dhe lutemi për mbar muslimanët besimtarë dhe besimtare, edhe të gjallët, por edhe ata cilët kanë shku tek Allahu para neve deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vllazën, kemi pranuar një qarkore, një temë ku sot në mbar territorin e Republikës tonë, gjithandej xhamive, do të flitet për angazhimin tonë si shoqëri, angazhimin ton si familje përballë dhunës e cila po ushtrohet përballë femrës, dhe fatkeqësisht kjo dhunë edhe ka marrë për masa edhe më ekstreme. Sot janë bërë raste të shpeshta kur dëgjojmë kronikat e zeza, kur dëgjojmë se si pa drejtësisht privohen nga jeta motrat tona. Të ndruarit e mi, unë jam shumë i sigurt që jo vetëm në këtë xhami, por në gjitha xhamit në vendin tonë keni pas rastin ko pas kohë të dëgjoni prej hoxhallarve thirrje, shpjegime të nevojshme në lidhje me të drejtat, statusin dhe pozitën që e ka femra apo gruaja. Në këtë kapitull ne jemi shumë të pasur dhe duhet jemi krenar e faqebardh në çfarë pozitet lartë feja jonë e vendos femrën, gruan. Pastaj varsisht prej pozicionit të saj, a është ajo nan, a është ajo vajz, a është ajo bashkëshorte, a është ajo motër, a është ajo hall, teze, gjyshe e kështu më radhë, në cilin do pozit që ajo e merë gjatë jetës, ka privilegje, ka kujdes, ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Sigurisht se ne në vazhdimësi kur po na ndodhin këto raste, edhe rasti që na ndodhi para pak ditëve në qytetin ton, tek familja e nderuar Ukella dhe më herët ajo vajza tjetër më pak se një javë në Ferizaj dhe sa raste tjera që kanë ndodhur, sigurisht se ne po tronditemi. Edhe po ndizet alarmi në shoqërinë tonë, edhe gjithë andej, 2 apo 3 dit apo 4 dit, po është aktuale edhe të gjithë akteret e shoqëris po meren me këtë qashtje. Mirë po kur po kalojnë 4-5 dit apo një javë, pra po kthehemi në rutinën tonë, dhe deri sa nuk po ndodhë prap edhe një vrasje, si kur ne po harojmë detyrat tona. Këto që ka përna ndodhë një në pasoja, dhe për me zgjidh një problem në thelb, duhet para prakisht t'i njojmë dhe shkaqet. Jo vetëm të merremi me pasojen, po shkaqet që kanë pru deri te këto rezultate dhe deri te këto pasoja.
sigurisht se shkaqet janë të shumta, janë të ndryshme, dhe këtu nuk duhet vetëm feja ta thot fjalën e saj, sigurisht se mësimet fetare janë bazike dhe shumë të rëndësishme, mirë po ka dhe aspekte tjera që janë të rëndësishme. Duke i filluar prej familjes, të ndruarit e mi, ju e dini, në një familje, një fëmijë, aty ku është rritë, edhe ku është eduku, dhe ai prej moshës fëminore, e ka pa se si prindi e nderon nanën e ti, që është nderohet dhe respektohet nana e ti, ai nuk mundet me marë edukat tjetër. Sa ai rritet nat edukat, ai edukohet se umsu baba ja ka nderu nanën. Prandaj ai me atë frymë rritet. Po ashtu nëse ka motër, nëse baba dhe nona e nderojnë dhe respektojnë vajzen, ai është i mësuar me respektu na motrën. Dhe nesër kur rritet, bëhet burr për mu martu, ai është i edukuar me këtë frymë. Se e ka pa si e ka trajtu baba i ti, nanën e ti, po e ka pa dhe si është trajtu motra e ti. E kështu me radhë. Nëse ne dëshirojmë, tash kjo është, se cila është tem në veti, po koha është e shkurt. Nëse ne kujtojmë statusin e femrës dhe të gruas si nan, nuk ke kurkun bot ndo një status ma të shejt se sa Kurani dhe pejgamberi që e jap nanës. A ka ndë një njëri më të rëndësishëm në këtë botë se nana? A ka ndë një njëri njëtën e kësaj bote për muslimanin, për besimtarin më të rëndësishëm se nana? Ska. Tha pejgamberi alejhiselam, gjenneti është për fundi këmbëve të nanës. Gjenneti është poshtë këmbëve të nanës. Tha kush meriton kujdesin më të madhin këtë botë i dërguar i Allahut, tha nana jote, pastaj nana jote, pastaj nana jote, pastaj baba. Nëse e merr femrën dhe gruan prej pozicionit si vajzë, pejgamberi alejhiselam tha kuj Allahu ja fal tri vajza, i rrit, i edukon derisa e mrin moshën e martesës e ka xhenetin. Ajo non, edhe ai bab që Allahu ja ka fal aty në dy bashkëshortëve tri vajza, i rritin, i edukojnë në rrugë të Zotit, deri sa të bohen për martes, këta prindë kanë gjennetin. Një gru tha, e nëse i kom dy vajza, tha dhe dy. Apo e sheni do më thonë feja jonë, gruaja, pejgamberi alejhiselam, statusi si bashkëshorte, pejgamberi alejhiselam për bashkëshorte tha, më i miri prej juve është ai i cili është më i miri për familjen e ti, për gruan dhe e vlatët e ti. E kështu me radhë vlazën. Prandaj, ka po na ndodhin neve këto gjana? Pse kanë fillu këto gjëra më u botë shpeshta në shoqërinë tonë? Si ka mundësi njeriu nanën e fëmijëve të tij me vra? Si ka mundësi njeriu me privu nga jeta gruan e tij, pavarësisht problemeve që mund t'i kenë? Pavarësisht urrejtjes edhe armiqësisë që mund të ndodhë mes burrit dhe gruas? Muslimani asë një herë nuk guxon mi a marë shpirtin të tjetrit bigajri hak, se muslimoni e din. Nëse e vret një njeri pa drejtësisht, rezultati është sikur me vra mbar botën. Krejt njërzimin, kush guxon muslimoni, i cili beson Allahun një, i cili beson se do të del nesër para Allahut në ditën e gjykimit, do t'jep llogari, ai nuk guxon me e marë një shpirt bigajri hak, se Kurani thotë sikur me vra krejt njërzimin, Allahu Akbar. Do të thonë, shiqoni vllazën sa të nevojshme dhe të rëndësishme janë mësimet e fesë tonë në këtë kapitull. Allahu Gjelle Gjelaluhu në hadithin kutsi thot, o robrit e mi, unë ja kam bo vetes time të ndaluar pa drejtsin, andaj mos i bëni pa drejtsin një tjetrit. Allahu fuqi plot, krijuesi tokës dhe i qejve, krijuesi i gjithësisë, thot ja kom ndalu vetes time pa drejtsin, rrjedhimisht mos i bëni pa drejtsin një tjetrit. Zullumi është shumë i rëndë te Allahu dhul gjelal. Pranaj muslimoni qëndron gjithmonë larg, qëndron gjithmonë larg zullumit. Zakonisht
Zullum ju bëhet atyre që janë të pafuqishëm. Femna edhe gruaja për nga natyra ashtu qysh Allahu e ka kriju, është lehtë me u bëhet zullumqar ndaj saj. Është lehtë me i hyp mbi qafë e me tregu forcën përballë një femrës dhe një gruas. Prandaj pejgamberi alayhissalam vllazën, e dini që me fenë ton është të ndalume me i ranë fytyrë gruas. Është e ndaluar, është haram me i ranë fytyrë gruas. Haram është. Nuk guxon me ndodh kurr. Kurr. Mos e çoni feja jon si ka sankcionuar gjanat. Me rregullat e fesë tonë është haram me shajt gruan, Allahu na rujt, kërkoj ndjes për juve. Sa është kjo? Është një adet i keq i mbrapsht na. Përmendon një fëmijë i cili pej 3 vjeçve mësohet edhe rritet baba ja shon nonën. Edhe ai normalisht kur martohet ai çashtu mësu, me shajt kur të martohet e shon gruën e vetaj. Sa është mësu këtë jetën, ai është formu personaliteti dhe karakteri i tina me ja shajt nonën baba. Edhe ati do këtë mirë çashtu duhet edhe ai kur të martohet me shajt gruën. Ndërsa feja thot nëse ja shon nonën dikujt, jo vetëm gruas, edhe njëri të huaj. Feja thot nëse ja shon nonën dikujt i ke mallku printet tu. Sa herë ti edhe unë jashojmë nonën dikuj, kujtoje e ke mallku nanën edhe babën tënde, Allah na rujt. A është muslimoni, a guxon muslimoni, a ja lejon vetit muslimoni me mallku nanën edhe babën e tij? Sa herë jashon nanën dikuj, dije e ke mallku nanën edhe babën tënde, Allah na rujt ya Rabbi. Vllazët e mi të dashur, duhet të angazhohemi në familjet tona, të punojmë me fëmijët tonë, të edukojmë edhe djalin edhe vajzën. E kam thonë shumë herë, nuk është e tepërt edhe njëherë me e përmend. Vajzën duhet me eduku edhe me rrit që me qenë ajo krenare, jo me qenë e shtypme. Jo vajza me u rrit e shkelme. Na kena probleme o vllazën. Që këtu shumica një djemtri e kuptoj, elhamdullah, ju nuk na gjenerata reje, po gjeneratat e vjetër, ajo në problem. Baba edhe nona i ka 3 vlad, 4 vlad, 2 djem, 1 qik, qa po di une, qa të i thojnë qikës, folin për hise dhe për pasuni dhe për trashëgimi nga të vajzave, edhe vajza e dëgjon nanën edhe babën, të ju thonë vlaznive, baba dhe nona ja dojnë vlaznin pasunis, e qika i thonë, ju s'keni kurgjoj, ju s'keni me shku të buri juj, ju kurgjoj s'keni. A që është të shukat e shkreta. Edhe ligji i cili tani u bë obligativ, prapë edhe këtu ka padrejtësi shumë. Prapë nuk respektohet. Madje po du ta them një deklaratë të madhe. E kemi pistivin këtu. Jam shumë i vetëdijshëm. Shumë prej atyre që dalin në për TV tona dhe flasin për këtë temë, boni të sigurt, motrave tyne dhe vajzave nuk ju kanë jap hisën. Shumë prej atyre që dalin TV e flasin, motrave edhe vajzave tyre nuk ju kanë dahisen. E islami jon para 1500 viteve, Kurani në obligim mi ajap hisen aqë sa i takon vajzës. Dhe prandaj po them kemi shumë e shumë probleme kemi. Dhe nuk kemi nevoj ne me i vazhdu këto probleme kur jemi shumë të pasur me mësimet e Kur'anit famlart edhe me mësimet e pejgamberit alayhisalatu wassalam në këtë aspekt. Me lejoni ta përmendi edhe një ajet të Kur'anit, se kjo temë është shumë e madhe, po edhe një ajet shumë më rëndësi që na tregon çysh duhet me kuptu lidhjen bashkëshortore dhe çfarë është gruaja për ty. Allahu në Kur'an në surën Rum ajeti 21 thotë: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Prej argumenteve që tregon madhninë e Zotit Dhul Xhelal, prej shenjave, provave, dëshmive që tregon madhninë e Allahut, është se Allahu e krijoi bashkëshortën tuaj prej llojit tënd, prej teje. Gruaja është prej teje, një burri dhe gruaja janë një. Pastaj thot Kurani: li teskunu i lejha. Buri dhe gruja duhet të kuptohen prehje. Buri edhe gruja qetësohen edhe e gjenë prehjen të njëni tjetri. Allahu bën që buri dhe gruja në mes vete pastaj ta kultivojnë
dashurin e mëshirën e rahmetin mes njëri tjetrit. Dhe asnjëherë nuk duhet me e kuptu si rivalitet edhe si hasmeri. Po, a mund të ndodhë buri dhe gruja nuk pajtohen mes vete? Po, a ka probleme mes një çifti bashkëshortor? Po, po në fund zgjidhja është divorci. Divorci nuk i pëlqim me fe. Allahu e urren divorcin. Po në fund divorci është zgjidhje. Ma miro divorci se më umbyt. Mirë, para me ndoni, si rriten ata fëmijë kur e kanë pas këtë fat kaq të keq? Baba i tyre mja umbyt nonën. Si rriten ata fëmijë? Si është karakteri i tyre? Çfarë personaliteti e kanë ata? Cilat janë traumat? Kur ata kanë murit e kanë më bo prind, si ka me ndikua jo? Si ka me ndikua jo? Njerëzit pse martohen? Njerëzit pse punojnë? Njerëzit pse angazhohen? Pse lodhësh me bo biznesti? Për vlatë të tu? Për ardhëmërinë e fëmijëve tu? Dhe shiqoni shejtani derin çfarë gjendje e bjen njeriu. Derin çfarë gjendje e bjen njeriu. Me pru derin këtë citat. Prandaj vëllazën, këto nuk kanë qenë pjesë e traditës tonë asnjëherë. Në vendin tonë nuk kanë ndodhur, po ndodhin. Duhet të mobilizohemi. Si familje, gjithë ne, unë në familjen time, ti në familjen tënde. Dhe pastaj reflektohet edukimi i mirëfillt i shumë familjeve në shoqëni. Po nuk është vetëm familja, janë edhe institucionet. Janë institucionet të cilat duhet me kry detyrën e vetë, duhet me kry punën e vetë. Që besa edhe ligji duhet mu bo i pa kompromis. Sa përgjësit madhe kanë gjykatësit edhe prokurorët. Sa përgjësit madhe kanë prokurorët edhe gjykatësit. Që Zoti jo ka jep mundësin atyne me pas atë që ki që ndorë. Sa gjynahi madhe është për do 10.000 euro me lujtë me gjakun e dikuj, me a djek zemrën nanës dikuj, e babës dikuj, mjerë ata që e bojnë kabul këtë pasuri, Kurani thot këta ushqehen me zjarë të gjëhnemit, valia dhe billa. Qfar përgjësie e madhe është me mlu, me mbulu krimin, e me falsifiku krimin, e me zvuglu krimin, përgjësie e madhe a i qitutet Zotit, e ata që si tutën Zotit e hajnë haramin, pa ata që e hajnë haramin, pastaj leti kajnë pasojat, qka mund t'ju ndodhë familjeve të tëre, qka mund t'ju ndodhë evladve të tëre, se nuk luhet me gjakun askujt, nuk mshifet krimi, është e pa pranushme me minimizu një krim. Krimineli duhet me e marë ata qka e meritan. E lusë Allahu Dhul Gjelal, që të naruan të gjithën eve, të naruan fëmijët tonë, ja Rabbel Alamin, të naruan familjet tona, të naruan popullin dhe vendin tonë, të na vetëdijsoj në rrugë të mbarën, rrugë të mirë. Vëllezër, Allahu ju ruajt, kemi shumë obligime, kemi shumë detyra, kemi shumë punë, le të angazhohemi, e të lusim Allahun që të na kursen për këtyre provave të ronda, së është sprovë e madhe, është barë e rondë, nëse ndoni pejneve në familjet tona, mund të sprovohet me një sprov të tillë. Allahu na ruaj ti ya rabbel alamin. E inshallah elusim Allahu dhul jalal që në vendin tonë dhe shoqërinë tonë të mos përsëriten vepra dhe gjëra të tilla inshallah taala. Allahu na udhëzoft rrugë të mbar, rrugë të mirë. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. Qulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të ndruarit e mi, para se të lutemi në këtë ditë të bekuar, me lejoni ta rezumoj me pak fjali atë çfarë e thash më herët. Feja jonë në porosit që gjithmonë qëndrojmë largë prej dhunës e Allah në rujtë prej vrasjes. Muslimoni asnjëherë nuk guxon dhe nuk mendon me privu nga jeta tjetrin asnjëherë, se e din se prej gjunave shumë të ronda të Allahu është me privu nga jeta dikën pa drejtësisht, nga se një vepër e tillë është e barabartë si me vrarë këtë njerëzimin. E dyta, e kuptum se femra dhe gruja në fenë tonë ka një pozitë shumë të madhe, varësisht prej pozitës saj,
si non e kuptum, si vajz e kuptum, si bashkëshorte e kuptum, si motër e kuptum, e kështu më radhë. E treta, Allahu Dhul Gjelal e ka kriju gruan nga vetë burri, dhe burri dhe gruja janë për ta plotësuar një tjetrin, për t'i ofru prehje e qetësi, e dashuri, e mëshirë një tjetrit. Kur ka mosmarrveshje dhe probleme, divorci është rruga e duhur. Ani pse është i urrejtur tek Allahu, po është rruga e duhur. E pesta, le t'i krym detyrat dhe obligimet tona, në familjet tona, le t'jemi të kujdesshëm, se ne jemi edukata dhe jemi pasqyrja e fëmijëve tonë. Ashtu si kurse i kemi raportet bashkëshortore brenda familjeve tona, djali dhe vajza ime ka me qenë ai i cili ka me marë shembul mu, sjelljen time me gruan time. Çfarë raporte bashkëshortore i kam unë me gruan time, ashtu jam unë yrneki për fëmijët e mi. Dhe ata e ndërtojnë personalitetin dhe karakterin e tyre, ty e pa nanën dhe babën. Dhe sigurisht se ka dhe shumë aktor tjerë në shoqëri që duhet të aktivizohen, e në veçanti institucionet shtetërore, institucionet e drejtësisë, gjykatësit dhe prokurorët, edhe njëherë dua ta përsëriti, kanë përgjegjësi të madhe. Pejgamberi alayhissalam ka thonë, gjykatësat janë tri kategori, dy shkojnë në xhehenem, një në xhennet. Pejgamberi alayhissalam ka thonë el qudatu thalatha, gjykatësit janë tri kategori, dy kategori shkojnë në xhehenem, vetëm një shkon në xhennet. Ka thonë kategoria e parë që shkon në xhehenem janë ata gjykatës që gjykojnë pa dije. Kategoria e dytë që shkojnë në xhehenem, gjykatësit e korruptuar. Kategoria e tretë që shkojnë në xhennet janë gjykatësit e drejtë. Sa e rëndë është Allahu me mshef krimin, e me falsifiku gjakun, e me minimizu krimin. Ma mirë është me japë dorëheqje një prokuror, e një gjykatës, e mos me ngarku shpirtin e ti, e mos mi apo sherin nipat e mbesat gjenerat mas gjenerate për krimin që është mshef edhe mungesën e drejtësisë. Donë më ukon gjykatës edhe prokuror, atëherë të t'ju zotit edhe gjykoj me drejtësi, edhe gjykoj edhe jepja u njerëzve ato që e meritojnë kush do kofshin ata. Kush do kofshin ata, sa Allahu e donë drejtësin, ndërsa Allahu e urren pa drejtësin, si kur e dëgjut, Allahu ka thonë vetë vetës e ti, ja kam bo haram vetës pa drejtësin, andaj mos i bëni pa drejtësi njëni tjetërit. Allahu na ndihmoftë, na udhëzoftë në rrugë të drejtë, Allahu na ruajt të gjithë neve dhe familjet tona dhe dashurit tonë për çdo të keqe dhe çdo rreziku dhe çdo të lige. O Allahu jon, na mëshira të vdekurit tonë, na i mëshira ulemat dhe o gjallarët tonë, në dhërët mirën këtë botë dhe në botën tjetër, në mbroj prej zjarët të gjëhnemit, në fal neve, në i fal prindri tanë dhe mbarë muslimanët nesër në ditën e gjykimit. Inna Allaha wa malaikatahu yusallun 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin hamidun majid. Inna Allaha yamuru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi idhakum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illa Allah. محمد رسول الله.